Dërrisa mbrenda po mbahej seanca për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, një numër i madh protestuesish po e kundërshton në zgjedhjen e Hashim Thaçit president. Numri i protestuesve kishte nisur të rritet pak para orës 11. Por në këto momente erdhi deri tek një përplasje mes protestuesve dhe simpatizantëve të PDK-s. Të pranishëm kanë qenë edhe një numër i madh përfaqësuesve të opozitës, të cilët janë deklaruar kundër zhvillimeve në kuvend. Njerëzit që kanë gabuar, e cilët ju me prezencën e juaj e keni bërë korrumin me 17 shkurt, e i keni shkarku, a ka kuptim? Ai njeri, ai që ka gabu edhe ka bo sulm në teritorit venit. Ata që e kem shkarku për i qeveris, tash me kërku me u zgjedhë prezident. Pas deklarimit të opozitarëve, ata e nisur drejt hapsirave para hyrjes kryesore të kuvendit. Për një kohë të gjatë protestuesit kanë qëndruar në këtë vend. Në këtë protest të pranishëm ishin edhe disa pjesëtarë të shoqërisë civile.